Do të jemi së bashku në hapësirën e të ftuarit të ditës me mua në studio është zëdhënësja e Partisë Demokratike Ina Zhupa. Mirë se vini në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Kemi në fakt disa çështje për të diskutuar kryesisht që prekin bashkinë e kryeqytetit, bashkinë e Tiranës, duke filluar nga taksa e pastrimit për bizneset, për qytetarët, para të cilat ju i keni denoncuar se nuk shkojnë në buxhetin e shtetit, por për kompani dhe interesa private. Për çfarë bëhet fjalë? Në fakt duhet ta nisim nga ajo që është edhe lajme për qytetarët dhe për bizneset, është që ata do të paguajnë më shumë taksë pastrimi duke nisur nga ky muaj. Për të gjithë kategoritë, biznes i vogël, biznes i mesëm, biznes i madh, familjarët, qytetarët, pra për këdo, do të paguhet edhe për qytetin e Tiranës, edhe për fshatrat e Tiranës, do të paguhet më shumë taksë pastrimi se sa po paguanim deri tani. Pra përveç se ishte rritur vit pas viti, merion veliaj dhe është futur një taksë e re, duke u nisur nga ajo që do të ndodhte, supozohet të ndodhte me Eko Tiranën, cilët unë do të asjaroj që nuk ka ndodhur asgjë nga ato që është bërë kontrata që duhet ndodhur. Ndërkohë, neve kemi një rritje të re që lidhet me pastrimin e Tiranës, me kompanin Eko Tirana dhe me kompanin Integrated BV, të cilët janë inqeneratorët në fakt e Tiranës. Të dyja këto marrin atë që është taksa e pastrimit të qytetarëve të Tiranës si rrjedhoi e kontratës e asaj që kanë në bashkinë e Tiranës, sepse kujtojmë që bashkia e Tiranës është vetë aksionere e Eko Tiranës. Pra Eko Tirana është një firmë ndërtuar 51% nga Erion Veliaj, firmëtari Erion Veliaj, dhe 49% nga ata që sot hetohen në Itali si të lidhur me mafian italiane të ndragetës. Pra, Ky bashkim, Veliaj dhe mafia italiane ndragetës që pohetohet në Italinë, na prodhon edhe Eko Tiranën, e cila kur ka ardhur në 2016, kur është prezentuar nga Erion Veliaj në 2016, është thënë, dhe ju i keni ende koshat në për një pjesë të Tiranës, që do të bënte diferencimin e mbetjeve në burim. Dhe ky diferencim mbetjesh në burim do të vazhdonte si diferencim mbetjesh edhe në momentin e shkarkimit, ku plastike do të ricikloheshin, të tjera do të bëheshin energji, do të bëheshin biogaz të Erion Veliaj, dhe pjesa që nuk kishte mundësi asnjë mundësi riciklimi, do të shkonte këtyre që ishin inqeneratorët e Tiranës. Sot unë kam publikuar, jo dhe sot, por para disa ditës, sot në situatën që ndodhemi dhe keni dhënë dhe ju, gjendjen aktuale të landfillit të Sharrës, ku Eko Tirana është duke bërë diferencimin që në fakt nuk ndodhë. Landfilli i Sharrës është një lloj siç ka qenë para 3-4 viteve. Pra një landfill ku mbetjet groposen, ku mbetjet nuk diferencohen, ku kompanit janë të detyruar të paguajnë tarifa shumë të larta për mbeturina dhe për dheun që qojnë atje. Juve do të them një paradoks. Në qovë se do ndërtoni, po ndërtoni diçka në shpinë tuaj dhe doni të hiqni dheun, do ta çoni në sharr. Nuk mund ta çoni dot në tokën tuaj që keni dhe një tokë tjetër dhe doshta aty doni të mbillni diçka. Nuk e merrni dot ju ta çoni nga shtëpia tek toka sepse merrni gjob. Duhet t'ia çoni Eko Tiranës, t'i paguani 100 mijë lekë për kamionin dhe për të marrë dhe për tokën tuaj do të shkoni të bleni prapë dheun që i keni dhënë Eko Tiranës, ta bleni 120 mijë lekë, pra të paguani dy herë dhe për t'ia shitur dhe për t'ia bler dhe ta çoni te toka tuaj. Ndërkohë që mund ta kaloni shumë mirë nga oborri një shtëpie te toka që keni bujësore, siç ndodh shumë fshatarëve, sidomos të zonave përreth Tiranës të fshatra. Pse e them këtë? Për të kuptuar se sa i madh është abuzimi dhe përfitimi që ka Eko Tirana me kumbar Erion Veliaj dhe Edi Rama. Po përveç kësaj, ne japim dhe një taksë pastrimi, të cilën unë e kam pasuruar me një grafik se si janë rritur, vetëm për këtë muaj, se si janë rritur taksa e pastrimit si pas kategorive qytetare dhe si pas kategorive biznese. Si që shikonin dhe në grafik, për shumë në Tiranë ka qënë 5.000 lek, dhe kur them 5.000 lek janë 50.000 lek të vjetra, dhe ka vajtur 5.750 lek, që do të thotë 57.500 lek që banorët, çdo qytetar, po këtë ne e paguajmë, edhe po patëm dy shtëpi, edhe po patëm dhe biznes dhe shtëpi, e paguajmë dy herë, pra nuk është se unë e pagua një herë, pra ka dyqan e lagjes që pronari e paguan edhe si dyqan i lagjes, po edhe si shtëpi nga ana tjetër që është duke paguar faturën e ujit, sepse këto vinë me faturën e ujit. Dhe kështu dhe çdo fshat i Tiranës
Kështu dhe biznesi i vogël dhe biznesi i madh. Për shembull, biznesi i madh kishte 74.000 lekë e ka 85.000 lekë. Pra rritje drastike për një shërbim që ne nuk e marrim. Pra ne paguam ndërkohë që nuk është bërë asnjë investim, ndërkohë që ne nuk kemi as diferencim mbetjes, as një qytet më të pasër, as një sharr më ekologjike, përkundrazi sharra mbahet mend dhe do të mbahet mend për vdekjen e vrasjen e Ardit Gjoklet. Pra ne paguam një gjë që nuk marrim prapsh dhe ky çmim më shumë i shtrejt. Ndërkohë që dhe vetë inqineratorët janë një afer tjetër që doli një shtet më i zhvilluar se ne Zimbabve dhe Zimbabve po heton atë që ka inqineratorët e Tiranës këtu dhe ne nuk e hetojmë, po vazhdojmë i japim lekë. Para 3-4 ditëve i dhamë 500.000 euro për inqineratorin e Fierit që i ka njëta dorë, si të Elbasanit, si të Fierit dhe si Tiranës. Po ndërkohë, dua t'ju pyes për taksën e pastrimit. Ju i keni denoncuar ndryshimet e çmimeve dhe grafikët, mediat po ashtu, disa prej tyre i kanë publikuar këto të dhëna. Nuk ka pasur një reagim as nga qytetarët as nga bizneset. Çfarë po ndodh? A është ndërgjegjësimi në atë nivel që duhet apo është e vështirë për të kuptuar gjithë ndryshimin e taksave? Tani ka dhe një problem shumë të madh. Keni parasysh që vim mbas një periudhe mbyllje, mbas një periudhe karantine ku biznesi ka një tufë detyrimesh për të paguar. Më lejoni të kujtoj që biznesi i vogël në Tiranë është i detyruar të paguajë pas 3 ditësh të gjitha taksat vendore, këstin e pare të gjitha taksave vendore që Rion Velia ja ushtyu nga data 20 prill për datën 30 qershor. Mendoni ju, ku i kanë qetur parat ata që nuk i kishin me datë 20 prill t'i kenë me datë 30 qershor? Çfarë ndodhi nga 20 prill dhe 30 qershor në bizneset e Tiranës? U rrit xhiroja, pati një boom të bizneseve të Tiranës, të lokaleve të Tiranës, të dyqanëve, të kancelerive që nuk punojnë, të fotokopjeve që nuk ka student. Pra ku i gjetën këto para? Dhe në morin e këti stresi që kanë bizneset e Tiranës për të mbijetuar dhe për të mos e mbyllur atë, taksa e pastrimit është një shtesë në ato taksa që ato të paguajnë. Dhe ai 15.000 lekë shi më shumë, ndërkohë ati po i vret mendjen që si të paguajnë 900.000 lekë, sepse janë 900.000 lekë minimumi, pra një mesatare e biznesit vogël që duhet paguajnë tani me 30 qershor. Dhe ky 15.000 lekë shi të 900.000 lekë shi, gjithmonë stresi është më i madh për atë shumë më të madhe që do të paguajnë dhe thotë, un po i gjeta 900.000, po ja paguaj dhe atë 15. Pra është një situatë aq stresuese, aq në prag falimenti, sa shumë janë duke bërë letra dhe nuk mendojnë fare për taksën, janë duke bërë letrat për të mbyllur biznesin dhe për të shpallur faliment. Dhe ndaj është kjo situata që ju thoni që nuk po reagojnë aq sa duhet ndoshta për taksën e pastrimit. Ndërkohë që ne kur shkojmë i takojmë, na i tregojnë të gjitha, na i tregojnë me fatura, ju i keni parë kronikat kur i takon kryetari Basha se si flasin për xhiron, se si dyqanet e mishit nuk shesin më shumë se 5 deri në 8 kg mish çdo ditë për një qytet madh siç është Tirana. Dhe jo vetëm kaq, bizneset duhet paguajnë këstin tjetër në gusht. Një qytet si Tirana në verë, pra në qershor, korri, gusht, nuk ka bum pune. Përkundrazi, ka një rënje pune, sepse qytetarët që janë të Tiranës do të shkojnë drejt jugut apo drejt veriut, pra drejt zonave më turistike, se sa do rrinë në qytetin e Tiranës për bizneset e vogla të Tiranës. Dhe ti i ke këstin e parë në 30 qershor dhe këstin e dytë në 31 gusht. Dhe ky gjatë verës duhet bëjë 900.000 lekë të tjera që t'ia paguaj bashkisë të Tiranës. Ndërkohë që as turist të huaj nuk pritet që do vim për shkak të asaj situate që kemi me kufit, dhe ti ja vë lakun në fyt, dhe ta mendosh që ata pastaj të mendojnë për këto 15.000 lekëshin që shtuar, apo 20.000 lekëshin që shtuar të taksa pastrimit, është pak utopike se kanë halle shumë të mëdha të ta mbajnë, apo do ta mbyllin biznesin e tyre në Tiranë. E qartë. Por me sa duket ky nuk është problemi vetëm, ka pasur një shpërndarje tjetër ose keq menaxhim të parave publike nga Bashkia e Tiranës. Kemi parë projektin e parkut Rinia që është kthyer në një mini Venecia përgjatë të rreshjeve të dendura të shiut në kryeqytet. Çfarë ka ndodhur me këtë projekt dhe ku çdojnë projektet e Bashkisë së Tiranës? Ky projekt në fakt është denoncuar nga unë atëherë kur të gjithë e shikonin si minus 3 ditë, minus 2 ditë që thoshte Erion Velia do hapet parku më i madh historia e parqeve të Tiranës, një idiotësi e madhe për atë që ai ishte një park. Parku Rinia, duhet të kujtojmë që kur themi do hapet një park, supozohet që do bëhet diçka e re. Dhe parku Rinia ka qenë një hapësir e gjelbërt, një hapësir që shfrytëzohej për argëtim, një hapësir që shfrytëzohej nga të rinë, shfrytëzohej nga fëmijët, shfrytëzohej nga gjyshrit, pra dhe qenë të mundlozin aty kafshët, sepse duke si kur këshim bërë një gjithë të veçantë për kafshët. Ndërko, Velia i dha një projekt, një privati, duke e bërë atë
garantues që do të ndërtonte një park rinia i cili ishte i ndërtuar me 1 miliard lek. Pra, është paguar 1 miliard lek që parku rinia të katandiset në gjendjen që është katandisur. Pra, të bëhet një park i cili, nëse shkon edhe sot, pra që temperaturat janë shumë të larta, aty vjen era baltë, sepse dheu dhe bari që kanë shtruar që është ekstra, pra nuk është bar natyral, është një tapet bari që është prishur që ditën e dytë dhe i kanë munguar kanalizime dhe gjërat, se përveç se i dha 1 miliard lek privatit, me 25 milion lek, APR-ja bleu 2 ditë para se të hapeshin, bleu tapetin e barit me lekë tona. Pra nuk i mjaftua 1 miliard lek për të shtruar dhe barin që prishi vet, por i dham neve Bashkia e Tiranës, pra lekë tona, se nuk janë lekët e viljet, i dham dhe 25 milion lek që të blinte një tapet bari që nuk zati më shumë se 3 ditë, sepse unë vajta dhe bëra dhe gjithë raportimin për të parë se si ishte katandisur tapeti barit që sipas ekspertëve që un kam pyetur, donte minimalisht 14 ditë mos shkelet që të zër bari, por këta nuk pyesin fare sepse nuk janë lekët e tyre. Janë lekët e qytetarëve të Tiranës dhe kjo është mënyra se si kanë funksionuar, vetëm për të dukur, për të bërë një qershor me fëmijë aty, për të vajtur lalieri, për të bërë 2-3 fotografi, për t'i pasur për Facebook dhe ja u krye. Që ai personi atje që nuk vjen fare në Tiranë nga një fshat apo nga një fshat tjetër, mendoj që këtu po bëhet çameti i suksesit të madh të lalierit. 3 ditë, 4 ditë më vonë, ra shi, dhe ju e patë se si aty u shëndrua, si shtate dhe ju, në Venecia në Tiranës. Me ndryshimin e vetën, që Venecia shumë e bukur për të parë dhe mund të shkojnë turistët, kurse ajo nuk shifej me sy. Dhe neve jemi në një situatë që e kemi paguar për ta prishur atë parkun rinia dhe për ta katandisur ashtu si që është katandisur. Pra kemi paguar shtrejt një gjë që nuk e marim brapë, sepse duesh një bërë kodran mes të parkut, hedhje edhe, unë atë nuk e kuptoj dhe atë mund të kuptoj vetëm një projekt pa projekt si që i bën Erion Veliaj. Dhe kjo është shpërdorim, për mua është shpërdorim, sepse aty, Klaudia, janë hequr 6.000 metra gjelbrim. Pra, janë minus 6.000 metra gjelbrim për të me paratona. Pra, ne kemë pagu që të kemë më pak gjelbrim në qytetin e Tiranës. Një qytet që nga ana tjetër ka ajrin më të ndotur, një qytet që ka betonizim më të larta dhe ka si përfaqe të jashtë zakon që më të betonizuar me kullat që po rrethojnë qendrën dhe gjithë Tiranën dhe pritet edhe parkun e liçenit. Dhe në këtë situatë, ato 6.000 metra janë shumë për ne, sepse janë 6.000 metra ajër dhe janë 6.000 metra që mund të ishin shfrytzuar shumë mirë nga qytetarët dhe mos ishin paguar ne për të shkatruar ato. Po këto janë projekte korruptive që lidhen me interesat klienteliste që ka Viliaj me kompaninë që i ka dhënë parkun rinia dhe në këtë mënyrë ka funksionuar e gjithë sepse ju thatë me drejtë që është kjo mënyra. Po, kjo është mënyra se si Bashkia e Tiranës i ka bërë të gjitha projektet. Dhe unë mund t'i marrë me radhë të gjitha projektet për të reguar që në thelb të gjitha kanë qenë për të përfituar dhe për të shpërdoruar taksat tona dhe për të shkuar në një dorë një individi, si që është Velia, apo enturajit të ti, se pam dhe bileta 900 euro neve për maznikun për një projekt tjetër të fusha SHPK-së, si që sheshi i cili dhe aju përmbyt edhe bibliotekën komtare dhe bashkin Tiranë, sepse ne kemi një momori afatshkur dhe duhet kujtohet, sepse çdo projekt në fund të ditës me 2 pika shish kryet këtu, sepse janë projekte të cilët janë bërë vetëm për foto, për fasad dhe për të marë paratë. Nga nga tjetër ju keni denoncuar edhe punimet që po bëhen të bulevardi Zogu i parë, mbyllën në burg me vendim të Veliajt për një projekt 5.1 milion euro, thoni, nga fusha SHPK banorët e bulevardit Zogu i parë. Qëfar ka ndodhur aty? Kemi pare dhe skelat metaliket vendosura në palate, janë mbyllur balkone, dritaret e shtëpive, ka pasur një konsultim apo një dëgjes me qytetarët për këtë çështje? Tani, për kundrejt asaj që thot ligji, që qytetarët duhet pyeten edhe për hapsirën publike, jo më për hapsirën private, që ju takon me ligjë dhe nuk mund t'ja cenoj me një. Këta nuk i pyesin më tani as për hapsirën private, kanë kaluar në një fazë tjetër, përveç se kanë eliminuar çdo debat dhe çdo diskutim për sa i përket hapsirës publike, kanë kaluar edhe të hapsira private. Pse e them këtë? Disa ditë më parë më telefonojnë banorët e asaj zone, të cilët ishin duke u konfliktuar me policët bashkjak, të cilët kishin shkuar, pra policia bashkjake, kishte shkuar bashkë me antarët e fusha SHPK, sepse ajo është një projekt i fusha SHPK, dhe të authem dhe pjesën tjetër korruptive të projektit, kishin shkuar për t'i vënë këto mburojat, të cilat janë fikë si kanë gjellat e një burgu. Në që se ju shkoni në burgun e femrave të Tiranës, që unë ka vajtur dhe kam visituar atje, janë të njëjtat, janë ato
që ti e mbyll me grila metalike shumë të mbyllura në formë katrore që ndoshta edhe ju i keni parë. Dhe i kishin me detyrim, dhe ku duhet i vinin? Këta duhet i vinin në balkonet e tyre dhe nuk i pyesnin fare, hyprin me skela nga lart dhe ja u vinin në balkone. Dhe disa që kishin grila fillonin të çmontonin. U krijua një konflikt i madh aty, ata u tërhoqën për faktin se ne u lajmëruam dhe kishin hall që ishin duke shkelur ligjin, fakt sepse ajo është pronë private, balkoni im nuk është pjesë e fasadës në mënyrën se si lyhet, por është ta mbyll apo ta hap unë atë, sepse ajo është pronë ime private dhe unë kam blerë si balkon, nuk kam blerë atë si të mbyllur. Ndërkohë që ka familjarë aty që të gjitha hyrjet e shtëpisë, pra qoftë dritaren, qoftë balkonin e kanë nga një anë dhe privohen nga hyrja e ajrit, nga hyrja e dritës në mënyrë të bollshme dhe mënyrë ashtu si duan ata ta shfrytëzojnë se ndaj kanë blerë pronën e tyre private. Kjo është bërë me një projekt që Bashkia Tiranë i ka dhënë fusha SHPK. Për 600 metra rrugë, 600 metra rrugë, keni parasysh nga Hotel Tirana deri aty ku është statuja e Zogut, për 600 metra bulevardi Zogut Park, 5.1 milion euro për të bërë rrugën. Ndërkohë që çfarë duhet bëjë aty se ajo ishte një rrugë e cila nuk ishte të bëjë nga fillimi, ishte një rrugë që thjesht do shtrohej sipër. Duke i dhënë një shumë kaq të madhe që nuk justifikohet në asnjë lloj forme se çfarë mund të bësh aty me 5.1 milion euro dhe ti shtrosh, ti marrësh në prerje 5 euro dhe ti shtrosh, do të tepronin, por ndërkohë ata duhet ta justifikojnë këtë me idenë që po bëjmë diçka ndryshe. Dhe diçka ndryshe ishin këto fasadat që do mbyllnin shtëpitë e qytetarëve. Por që kur të bëheshin fotot, sepse gjithë këtu, domethënë e kupton, e gjithçka këtu bëhet, që se si propaganda e Rionviliat, ku dalin fotot në Facebook të duket diçka ndryshe, e thonë, "Ah, po 5.1 milion euro, ja se kanë bërë këto grilat." Dhe shkojnë dhe i vënë qytetarëve që të dukeshin njësh, që të gjithë pallatet aty të duken njësh me këto grila. Ndërkohë që thjesht mush ishin ngjyrosur, siç ishin ngjyrosur te Edi Rama, pallatin me shigjeta emerald, edhe të paktën nuk do të binin në qafë qytetarëve, por jo, duan të bëjnë diçka që qytetarët i burgosin, kanë këtë mentalitetin që qytetarët duhet t'i burgosin, duhet t'i fusin, duhet t'i lënë nëpër shtëpi, të nxjerrin mundësisht me fasha orare siç i nxirrte Edi Rama gjatë kohës së tij më të lumtur të karantinës së COVID-19. Në këtë aspekt, ata qytetarë aty u rebeluan dhe thanë që kjo është pronë private, ti nuk mund të ndalosh ajrin edhe diellin dhe kanë protestuar. Dhe atë ditë ata janë tërhequr. Më pas unë kam pasur një reagim në Facebook, me sa shikoj ka përpjekje që ti mbushin mendjen disa banorëve që janë administrator pallate që paguhen nga Bashkia e Tiranës në mënyrë të tillë që të bëjnë atë lojën që bën Velia i përça dhe sundo, që disa thonë jemi dakord dhe disa të tjerë thonë nuk jemi dakord, por mjafton një person që mos jetë dakord në kuptimin që është prona ime private dhe ti nuk mund ta bllokosh, ai projekt nuk mund të vazhdojë. Dhe thirrja ime ka qenë gjithmonë që tërhiquni, bëni ç'të doni me pjesën e lyres, uniformet, fasadës, sepse kjo është tagër i Bashkisë Tiranës, mund t'i kërkojmë se si do e lyej, por mos e noni pronën private dhe ndiqni atë që kanë dëshirë të kenë banorët. Ti nuk mund të fusësh banorët e bulevardit Zogu i Parë me detyrim në burg, duke i bllokuar balkonet apo dritaret e tyre vetëm e vetëm për të justifikuar që ka dhënë 5.1 milion euro për 600 metra rrugë dhe si të justifikosh ti vjedhjen tënde, do të vësh dhe 2-3 grila të bashkëkor, ti bësh ata në farë mënyrë bashkëfajtor në këtë vallën e korrupsionit që ti po hedh me fusha SHPK në gjithë Tiranën, se ky është një nga projektet që fusha merr në gjithë Tiranën. Mund të ndiqet në rrugë ligjore kjo çështje, kundërshtimi i banorëve për vendosjen e grilave metalike? Kjo është një nga çështjet që fatmirësisht mund të ndiqet në rrugë ligjore, për arsye sepse jo vetëm që është projekti i publikuar dhe cilin ata mund ta përdorin, por është ligji për sa i përket pasurive të paluajtshme dhe çdo banor ka të drejtë të gëzojë pronën e tij të pacënuar nga askush tjetër. Në rastin e interesit publik, lidhet vetëm e drejta e shpronësimit, që ti ja merr fare dhe e dëmshpërblen. Pra nuk është se ja merr edhe i thua ik se s'kam para, po ja dëmshpërblen. Ky nuk është rasti, sepse nuk kemi të bëjmë që do t'i heqin njerëzit nga shtëpia, dhe nuk ka asnjë klauzol tjetër në lidhje me pasuritë e paluajtshme, pra pasuritë që gëzon individi privat në këtë rast, që ti të kesh mundësi t'ia mbyllësh apo ti mund të shkosh tani nesër dhe thua se kam projektin që do ta zë me mua këtë balkonin tënd dhe dritaren tënde dhe se kush më pëlqen mua.
Po, këtu jemi në një qytet ku privatja nuk duhet të cënohet nga publika dhe nga anë tjetër publika nuk duhet të cedoj për interesat të një individi privat. Pra, nda janë bërë ligjet dhe janë nda është reguluar drejta publike me atë private. Dhe e mira është që Bashkia e Tiranës, basi çështja është bërë dhe publike dhe nuk mund të rriqen, sigur nuk dinin gjë, të rriqet nga ky projekt, jo sepse ja kërkoj unë apo ja kërkoj, po sepse është e drejta e banorëve që të gëzojnë pronën e tyre ashtu siç duan ata. Përndryshe kjo do të vazhdojë me gjyq. Vetëm problemi i madh është në Shqipëri, që proceset gjyqësore zgjasin pafund dhe Bashkia e Tiranës e ka treguar me fakte që nuk pyet për gjykatat dhe vazhdon me projektin ndërkohë që çështjet janë gjykat. Dhe rasti i teatrit e tregoi shumë qartë ndërkohë që ishte çështja në gjykat dhe në gjykat kushtetuese biles për të shqyrtuar nëse ligji ishte, nëse ishte kushtetues ose jo, ata e prishën. Pra ata kanë treguar që spysin dhe për nivellet më të larta për gjukata dhe jo vetëm për gjukata në e shkans parë që do të qojnë banorët e zonës. Da ishte presioni publik duhet jeti mathe dhe banorët ati janë të vendosur që ta vazhdojnë qështje ndërin fund, sëpse është qështje ku jetojnë, jetojnë fëmit e tyre, shumë nga ta kanë fëmit vegjit që ka nevojë më shumë se kur për rrezë dielli dhe për dalë në balkonin e tyre. Dhe do të ndjekin këtë çështje edhe në rrugën e protestës aty të vazhdueshme për qënë aty. Me sa kuptoj unë, mediat kanë reaguar mirë dhe ju falenderoj që e keni pasqyruar në mënyrë të tillë që duke i bërë jehon problematikave të qytetarëve, ato të mund të marrin zgjidhje pa u detyruar që të shkojnë në çështja në gjykat, por duke u detyruar nga sensibiliteti publik dhe nga common sense, pra nga logjika që ti nuk mund t'ja bllokosh njerëzve. Dhe unë i kam thënë dhe qytetarëve tjerë që duhet të mbrojmë sa herë ka raste të tilla, sepse ju vjen vetë pastaj. Në qoftë se ti nuk reagon për këtë, lagja tjetër do të jetë lagja jote, që ndoshta do mbyllet me mur. Dhe po nuk reagove për këta, nuk do të reagojnë as këta për ty. Pra duhet kemi një solidaritet midis banorëve të Tiranës, në mënyrë që mos ta lëmë Rion Viljanin të pazgjedhurin me 15% të votave të qytetarëve të Tiranës, të bëjë çdo doj me qytetin ton, me pronën ton, me pronën ton private dhe me fondet tona publike. Është folur shumë për lejet e dhëna për ndërtime në kryeqytet, në Tiranë, pavarësisht se ka pasur bum vitet e fundit, duket se Tirana është e blinduar nga betonierë që kalojnë në të gjitha rrugët. Cilat janë zonat ku po ndërtohet së fundmi më tepër nga Bashkia e Tiranës? Zona që ndërtohet më tepër dhe zona që është projektuar që me planin e Edi Ramës, ku ka qenë kryetar bashkie dhe Rion Velia e sot po e zbaton, është qendra e Tiranës. Pra, qendra e Tiranës është projektuar si një, po ta shikoni sheshin Skënderbej, është ndërtuar si oborri i kullave që do t'jen rreth e qark. Pra, në momentin që ju e pat sheshin e konceptuar si një shesh boshi, aty do bëheshin koncerte. Në fakt edhe koncertet janë bërë te Nën Tereza, sepse ata oligarkët aty bezdisen nga zhurmat edhe i kanë sjellë te Nën Tereza, pavarësisht se kanë bllokuar sheshin Skënderbej dhe bllokohen të dyja, sepse sheshi Skënderbej nuk u bllokua për ndonjë interes të qytetarëve, u bllokua si oborri personal i kullave që do të rrethonin sheshin Skënderbej. Kemi kullën te ish hotel Vjosa, që është një kull e lidhur me sa duket me dokumenta me një nga trafikant, ish trafikant se ai ka vuajtur dënimin edhe tani nuk e dim çfarë po bën, ish trafikant e bashkëpunës Lushnjës Edmond Bego. Kullat e tjera që parshikon të teatri, kullat të Ksahati, kulla përball nga ana tjetër e ish kinema Millenniumit, kulla atje, kulla ndërkohë që ka ngelur ende si një kullë e madhe gri, forever green e ka ajo, po ajo është vetëm një beton përball kishës, dhe gjithë ky është bërë një obor, po bëhet një obor kisha, më falni, një obor kullash, të cilat janë kulla të pastrimit të parave të pista në Tiranë, sepse Tirana nuk ka ndonjë zhvillim, ne sapo flisnim që nuk ka shitje, nuk ka biznesi po vuan dhe ndërkohë ndërtohen kulla pafund. Kredit bankare janë në nivelin që ka qenë, para nga biznesi nuk janë gjeneruar që të shikosh një biznes madh që po lulzon dhe po investon në kulla. Këto janë njerëz në nem që dalin në fushën e kullave. Projekti i radhës, unë do ta denoncoj lidhjet edhe ditën e nesërme, është betonizimi i parkut të liçenit. Unë këtë e kam thënë ka disa vjet që e kam thënë, e kam parashitur planin urbanistik për të treguar që ishte me ngjyrë lela dhe jo me ngjyrë jeshile, sepse aty do të ndërtoheshin kulla. Erion Veilia ma mohoi,
në atë kohë, por sot është fakti që aty do të ndërtohet dhe gjithë zona e gardës së Republikës do të jetë një zonë kullash të lidhur me klientët të Edi Ramës dhe drejt për drejt me Edi Ramën dhe me Rion Veliar, ku supozohet që në atë zonë do të vjetë edhe biblioteka e re kombëtare. Pra, biblioteka e re kombëtare do të ndërtohet nga një privat dhe në shkëmbim ne do të japim kullat në zonën e liçenit dhe ju do ta shikoni shumë shpejt. Unë që nesër do të publikoj dokumentat të cilat lidhen me këtë aferë të parkut të liçenit, që është një hapësirë tjetër e gjelbër që do të hiqet qytetarëve të Tiranës për t'ia dhënë 2-3 oligarkëve të ndërtimit dhe njerëz të lidhur drejt për drejt me familjen e Edi Ramës. Një tjetër projekt ndërkohë ka nisur, gjimnazi Sami Frashëri, sot kryebashkiaku Velia ka publikuar edhe pamjet 3D, sigurisht pasi aty ka mbetur vetëm një kantier ndërtimi. Ka një aferë korruptive pas gjimnazit, pasi nga këto denoncime që u bëni duket se fshihet gjithmonë diçka pas projekteve në kryeqytet. Erion Veliajin e kam parë duke inauguruar Sami Frashërin para 2 vjetësh. Dhe tha, ky është një gjimnaz i ri, ndërtuar me lekët tona, kuptohet. Dhe mbasi e rikonstruktoi me paran tona dhe bëri ato fotot e zakonshme, ratërmeti dhe gjimnazi Sami Frashëri pësoj dëmet që pësoj. Pra, ne harxuam një para për rekonstruksion të një godine që minimalisht ose nuk duhet ta rekonstruksionim, se ishte prishur aq shumë në themele sa nuk ja vlente, ose ka bërë një rekonstruksion të keq i cili më shumë e ka dëmtuar se sa ka rregulluar. Pra, kjo është e para, shpërdorimi i një tufë fondeve publike për një gjë që e rekonstruktor për ta shëmbur. Pra, hajde rekonstruktojmë Sami Frashin që mbas 2 vjetësh ta shëmbim. Dhe kjo ishte e para. E dyta është që Rion Veliaj ka thënë, ka deklaruar që Sami Frashi do të ndërtohet me fondet e Bashkimit Evropian. Ndërsa ambasadori Luigi Soreka, dhe ju mund të shikoni dhe në Twitterin e ambasadorit Luigi Soreka, ka thënë që për Tiranën neve nuk kemi shkolla për të ndërtuar me fondet e rëndërtimit, por kemi për 5 bashki të tjera të cilat ai ka nominuar atje. Kjo është pikpyetja e parë që unë kam për Erion Veliajin. Pra, nëse ti thua do ndërtohen me fondet e Bashkimit Evropian dhe Luigi Soreka thotë jo, nuk kemi për Tiranën, atëherë do të ndërtosh, me qëfa fondesh do të ndërtosh. A i doli me Arben Ametan. Arben Ametan është ministri rindërtimit, që supozohet që me që u prish nga tërmet, do të ndërtosh me fondet e qeverisë shqiptare, me një kredi, do të ndërtosh me fondet e bashkisë, nuk e ke i denë farës, do të ndërtosh dhe thjesht, po në ashet neve pamje, 3D, palidhje dhe nesër aty mund ngrihet një pallat dhe Sami Frashëri mund transferoj diku tjetër për konvenjencë se nuk kishin fonde aty, apo se do të ndërtoj një privat, do të bëj katin e një kule se qa nuk presim këtu. Pra në momentin ku ti gënjen për burimin se si do të ndërtohet gjimnazi Sami Frashëri, unë nuk kam garanci që e para a do të ndërtosh apo jo vërtet, e dyta me qëfar fondesh do të ndërtosh dhe a do më rëndoj aj shumë në gjepat e mi, sepse e kam rekonstruktuar një herë kot edhe mos të ndërtoj një edhe një herë tjetër keq për ta riprishur apo për ta shitur ti pronën e Sami Frashërit një privati. Pra, duke që një njeri që çdo premtim e ka një gënjeshtër, çdo gjë që ai thot, ne duhet ta vëmë qytetarët e Tiranës duhet ta vënë në dyshim për aq kohë sa kanë njerëz që gënjen për çdo gjë. Dhe në momentin që ti thua, unë do ta bëj me fondet e Bashkimit Evropian për rindërtim dhe ambasadori i Bashkimit Evropian thot jo, unë nuk kam për Tiranën, atëherë kjo është një çështje që unë do ta ndjek, që Partia Demokratike do ta ndjekë, dhe patjetër që gjimnazi Sami Frashëri është histori e Tiranës. Është histori e Tiranës, jo vetëm për atë që përfaqësonte, por dhe për brezat që ka nxjerr ky gjimnaz, siç thotë edhe Velia, kam qenë dhe unë thot një vit, se ai nga s'ka qenë, ka qenë kudo, nga Shitësvish, gjimnazist aty, pra është kudo në për Tiranë, është heroi i fiqve të Tiranës, por gjimnazi Sami Frashëri mund të fshehë në vetvete një aferë tjetër të asaj që ne kemi denoncuar me kohë të shkollave me PPP. A do ta bëj gjimnazin Sami Frashëri pastaj në fund do thot nuk i gjet na lekët nga Bashkimi Evropian, do ta bëj me PPP X-it apo Y-it, duke i dhënë 3-4 fish më shumë se sa është vlera duke i paguar neve ndër vite, duhet parë. Nuk e ka thënë që do ta bëj me PPP, thashë ka thënë do ta bëj me fondet e Bashkimit Evropian, por kjo nuk rezulton në vërtet deri më sot. Duhet ndjekur, duhet parë që mos ngelet 3D siç ngelen gjërat e tjera në për Shqipëri, se ne këshu kemi 3-4 aeroporte, 3-4 porte pa fund në për Shqipëri, 3D,
Por realisht çfarë kemi? Dhe gjimnazin sa më frashë ne duam ta kemi realisht edhe të pa abuzushëm me fondet publike që do të përdoren për të. Por pavarësisht kësaj klime në kryeqytet edhe problematikat që kanë Shqipëria ndër vite kryesisht dy mandatet e qeverisë Rama, nga ana tjetër Partia Demokratike ka nisur një proces për përzgjedhjen e kandidatëve për deputet e kryebashkiak nga antarësia e vet. Si po zhvillohet ky proces për të kuptuar pak më tepër nga Selia Blu, çfarë ndodh për gjatë ditëve të fundit? Ky është një proces i jashtëzakonshëm, duhet të them, është një risi për politikën shqiptare, është një premtim i mbajtur i kryetarit Basha, i cili në 2017 tha kjo do të jetë hera e fundit që lista bëhet nga kryetarit, por lista do të bëhet nga antarësia e Partisë Demokratike, dhe ky udhëzim dhe ky proces që ka nisur në Partinë Demokratike është mishërimi i asaj që antarësia e Partisë Demokratike me parimin një antar, një votë, do të zgjedhë listën e vet të kandidatëve për deputet dhe të kandidatëve për kryetar bashkie, të kandidatëve për këshilla bashkiake. Procesi është një proces shumë i thjeshtë për të kuptuar, i cili ka marrë përshëndetjet, siç i keni reflektuar edhe ju në media, të konservatorëve britanik dhe të republikanëve amerikan, modelin e cilës ne përkthyem për realitetin shqiptar, sepse kuptohet konteksti është i ndryshëm, sistemi zgjedhor është i ndryshëm dhe gjërat duhen adaptuar, se nuk mund të merren njësoj motamos siç janë. Dhe modeli jonë është modeli i parë për Ballkanin në fakt në këtë aspekt dhe shumë pak në Europë, siç janë qofshin këta britanikët, e kanë si model. Faza e parë, në cilën ne jemi futur që mbledhjen e kryesisë dhe që mbaron me datë 25 korrik, është faza e nominimit të kandidaturave të mundshme. Që do thotë, ne jemi ndarë në për zona, çdo zonë ka grupin zgjedhor të saj, të cilët antarët e Partisë Demokratike në çdo seksion, në çdo deg, pas një përjashtim nga veriu në jug, do të thonë idenë e tyre se kush mund të jetë kandidati i tyre për kryetar bashkie, për deputet. Kjo listë, e cila merret ashtu si që është, pra nuk ka asnjë filtr, të thuash jo ti nuk të lejohet apo ty tjetri nuk të lejohet, gjithkush është i mirëpritur dhe gjithkush i lejohet jo vetëm të propozoj, por edhe të vetë propozohet, në qoftë se mendon se mund të shërbej Partisë Demokratike në këto nivele drejtuese. Kjo listë e cila përpinohet nga grupi i punës i çon atij që do të jetë komisioni i zgjedhor që do të ngrihet nga kryesia e Partisë Demokratike brenda datës 25 korrik. Para momentin që mbaron kjo fazë, fillon faza e komisionit zgjedhor, i cili kalon paraprakisht këta kandidatët e veçpallur apo të shpallur nga individë të tjerë, plotësojnë një formular, të cilët neve e kemi bërë duke u bazuar dhe në atë që kemi kërkuar standardet që ne kemi kërkuar për zgjedhjet, siç është dekriminalizimi, vetingu, mos pasja e shkuar kriminale, lidhjet kriminale, pasërtia figurës e pasurisë etj. Etj. Neve do të zbatojmë një herë për veten tonë, në mënyrë të tillë që të jemi shëmbulli edhe për tjerë dhe të jemi partia e parë që reflekton tek vetja atë që kërkoi për politikën bashkëshqiptare. Dhe ky do të jetë filtri i parë, pra filtri i pastërtisë, pra nëse këta njerëz janë propozuar i plotësojnë kriteret, dhe mbasi këta njerëz janë propozuar i plotësojnë kriteret, del një listë e dytë, sepse gjatë rrugës kuptohet mund të ketë njerëz që nuk i kanë plotësuar kriteret. Dhe kjo listë e dytë, kjo është faza e tretë, i çohet antarësisë për të votuar me parimin një antar në votë. Dhe antarësia voton me vot kontestuese, që do të thotë voton atë që nuk do, se të gjithë ata janë kuadro të Partisë Demokratike dhe ajo është thjesht një listë në pritje, ata që nuk do të zgjidhen për deputet, do jenë për kryetar bashkie, për këshilla bashkiake, pra të gjithë të mirëpritur, partia ka nevojë për të gjithë dhe do të jetë një votë kontestuese ku demokratët do të shprehin me X atë që kanë më pak të preferuar, atë që nuk do donin që ti përfaqësonte për një arsye apo një tjetër. Nëse ky kandidat që merr më shumë X, pra vota kontestuese kalon shifër 20%, pra 20% e antarësisë nuk e duan, atëherë ai skualifikohet nga lista. Nëse nuk e kalon këtë shifër, por është thjesht diçka sporadike, vazhdon dhe ekziston në listën e Partisë Demokratike. Lista finale mbas këtij procesi i vjen kryesisë së Partisë Demokratike, e cila ka edhe vendimin final me tagrin 80% të antarësisë dhe 20% tjetër që mund të jenë figura akademike për plotësuar kuota gjinore, për plotësuar kuota rinisë, sepse ti nuk mund të ndrosh që të
një antar të thot patjetër një femër apo një të ri, do thot atë që do vet, dhe kjo është detyra pastaj që të harmonizoj listat e kryesisë partisë dhe e kryetarit partisë. Ky është një proces tash me katër faza i jashtëzakonshëm, i cili vërtet do të cilë një frym të re për sa i përket demokracisë në Shqipëri dhe duke reflektuar nga demokracia e brendshme partisë demokratike, më pas besoj që do të transplantohet nesër kur ne të vim pushtet si një model i cili mund futet edhe në kodin zelor dhe mund tjetë i domosdoshëm për çdo parti politike shqiptare për të kthyer atë frymën e besimit të qytetarëve tek partitë politike dhe të përfaqësimit. Mos kemi një parlament i cili të jetë më shumë me njerëz që të janë turpi i shoqërisë, po të jenë njerëz përfaqësues dhe niveli i lartë që të bëjnë ligjvënien në këtë vend. Shpresojmë se ky proces do të ketë frutet e nevojshme edhe për punën e partisë për cilën ju punoni dhe aderoni. Unë ju falenderoj shumë për këtë komunikim dhe për këtë intervistë në studio. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi.